Veç kqyrne, kur o kon Kadri Veseli kryetar i parlamentit, çfarë respekti ju ka bo femnave shqiptare, sidomos deputeteve. Veç ngone mirë, nuk ka sikur ky i Albinit, ja nena jo pishan. Ky i ka respektu. Vijojnë me na sha familjet edhe robtë tonë. Për besë, po ta jap fjalën shyqyr Zotit që nuk të kum dëgju. Qat gazin lotsjellës n'gojë ta kisha shti. Tjetër sen s'kisha mujt me ba, veç ata po. A e përdor me a e përdor me gojë shumë a? Nuk lejojnë me na sha familjet edhe robtë tonë. A penini ajo? Nëse këto ka pas për respekt Kadria, se tash kjo kryetarja e re që po don mu zgjedh, kjo nuk e meriton me kon kryetare. Ai kryetar për shqiptar është Kadri Veseli. Qysh i nderon femnat shqiptare, nanat shqiptare. Po s'ka pas mërë me neve kur jena konë në qeveri. Jo, mërë, po të atin, çfarë fjalori t'pastër kena pas. I shohshëm kanjëherë qështu me nanën, me babë, me thmije, me krejt këto deputetet. I theshëm a pe merr në gojë, a merr shumë, a merr pak. Po, prej dashnije se kena pas. Nuk e kena pas na kështu pej natit diçka. Po, kryetar me pesë yje, na i kena pas kryetar të kejt kejt gjini, patriota. Ta shohën deputetën, nanën, babën, tanat, zezat. Patriot njeri, qështu duhet me kon njeri patriot. Ndryshe s'mundesh me kon. Albulena Haxhiu s'mundet me kon patriote, se nuk di me sha qështu. Jo, mërë, na jena kon numër një. E, na jena kon numër një, kryetari i PDK-s, qysh i nderojke motrat tona, nanat tona, gratë tona, deputetet tona, qysh i nderojke, po çfarë nderimi a po shihni, qysh i ka nderu sa mirë. Albulena nuk din kështu me bo. Ja, kjo s'ka respekt për deputet, na kena pas respekt, Ja bojshëm gajlen me shka hanë bukën. A merr në gojë shumë, a s'e merr. Deri qato mrrinshëm me e bajt gajlen deputetëve. Çka po ban? Qysh pe ban? Ka pe ban? Na jena kon isha mërë. Po Albin, ik prej qeverijës, ik prej parlamentit o burrë. Bjere ata që e kanë respektu tanaunt, kanë respektu femnat shqiptare, deputetet tanat, ik burrë, lena rahat, na kena dit me respektu gjithkonin. Jo, na ani shkit qysh e respektojshëm, krah për krahi, qafë për qafe, edhe i qeshëm te shpia, ju qeshëm kafe. Tani jepshëm tendera, pare, ti burrë i fortë nuk je ka din Albin me respektu kërkonin. Nuk shkon kështu, Neqe ato, neqe ato, largo ato, plagoj ato, myt ato, po nuk ban. Jo, do të me konë patriot, sikur ta të PDK-s, me konë patriot me shpirt, a njeve qysh i bërtitke, deputetës, Jo, nese përpara nuk e keni ni, se përpara ja shan nanën, babën, fëmijën, krejt ja shan deputet ato mrena. E ka pas pej dashnies, nuk e ka pas kështu pej natit. Na këtë çka kena bo, kena bo veç prej dashnies që kena pas se jena kon patriota me zemër, burrë. Po çfarë, i pritshëm shkit me ardh pej Beogradit ka 8 orë. Respekt kena pas na. Ky Albini që thot, do me na shti me votu me hek listën serbe pej zgjedhjeve. Po qysh hiqet ajo? Po s'ban. Ky do me na marrë në qafë, burrë. Ky s'ka respekt. Na i respektojshëm edhe shkit. Vishin pe Beogradit, vishin 8 orë, rrishëm pa hangër, pa pi në parlament. Tu e prit listën serbe me ardh me votu. Ky thot, jo votoni me hek prej parlamentit. Çfarë? Po ky s'është patriot. Ej, burrë. S'di njeri shka me thonë për këtë Albinin. Popull, hapni sytë. Votone, votona neve burrë se na jav shona me none, me babe, me babgjyshe, me stërgjyshe, me kejt. Votona neve. Mos votoni ato që s'ka respekt si Albini. Kryetare e parlamentit Albulena Haxhiu. Çika e patriotit ma të madh. Pa nuk shkon ajo me kon ato. Jo bre. Sa ajo nuk din. Ajo s'ka aftësi me thonë që atë fjalë që i thet Kadria. Kadria kon gjeni e burrë. Edhe është, tash pe presim m'u kthy edhe direkt me bo kryetar parlamentit. Kryetar partije, kryetar parlamentit edhe Kosova me pshtu. Kështu me Kadrijen edhe rritet nataliteti, shtohen gjinja me të shame. O, 100.000 kena pas lindje në vit, kanë me bo 250.000. Jo, veç përpara na. Ju përshëndes popull, votoni opozitën. N'dashe me afsha, nanën, babën, babgjyshin, stërgjyshin, katragjyshin, edhe thmijën poshtë mas mrami. Mos e votoni Albinin, çfarë më, ekni pej tina sot mëni. Kaloni mirë.